nga autoritetet përkatëse, pra nga ata të cilët e kontrollojnë këtë shërbim, nëse është bërë në mënyrën e duhur dhe për secilën ka masa. Thash edhe një herë, ka ikur koha kur fëmijët përdoreshin, thoni ju politikisht. Një minutë. Shumë fëmijë përdoreshin, shumë fëmijë janë pa gjymtyr, shumë fëmijë nuk i dihet ku janë jetët e tyre dhe ka cilën kohë flisni? Ka ikur koha kjo politike kur fëmijët nuk i kishin fare në qendër të vëmendjes së tyre. Si që nuk i kishin fare, kjo dukeshe. Por të lutem mos politizojmë çështjen e fëmiturit dhe të bëjmë përgjegjës ca struktura të cilët kanë ndjekur protokollet e tyre. Si është e vërteta? Një sekond, lutem. Si është e vërteta e pjesëmarrjes së një të miturit në protestën e opozitës? Atëherë, unë do them atë që kam dëshmuar personalisht në vetë të parë. Pastaj zoti Muharremi ka informacione paraprake, pasi prake, i ndryshojnë 180 gradë dhe mbaroi historia. Po normalisht se ka marrë informacione zyrtare, ose janë pjesë e strukturave politike. Atëherë mos u bëj propagandë gjërave që si di. Minimalisht. Jo, nuk bën propagandë. Unë thjesht nuk e toleroj një gjë të tillë. Po ti tolerove natën e parë the që e gjetën të pashoqëruar të pashoqëruar nga prindit, pra në grupin e shoqërimit të trimëve. Do në grupin e shoqërimit të trimëve. Ku ishin prindit në atë momente? Shikoj, je bën një altoparlant me shumë val, kupton? Të ndryshojnë valët. Jo, nuk më ndryshojnë valët, mendon ti se ndryshojnë valët, pra se të paktën tani ngelen gjithë provat çka ke thënë me zë figurë dhe mund vjen keq për ty, sinqerisht. Jo, eksakt pra. Unë atë të mitur e kam takuar në komisariatin numër 1. Sa për kam mbritur, e kam takuar... Në çfarë gjendje ishte? Të shokuar. Shqyr Zotit ishte një nga aktivistët tanë të Degës 4, i cili e kishte parë në televizor, është jurist, avokat dhe është nisur me njëherë për të ndetur me atë të mitur.